Krishti unë gjallë, të nderuar teleshikues, dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishtere Orthodhoks. Në këtë emision do të flas për një temë që mendoj se do na interesojë të gjithëve, do flas për marrëdhënie seksuale në adoleshencë, peripecitë që vijnë prej saj. Kisha ortodokse, duke ndjekur mësimet dhe urdhrat e Zotit Krisht, apostujve, mësimet e etërve të kishës, gjithmonë kanë dënuar dhe shkundër marrëdhënieve seksuale të parakohshme, para martese, por dhe jashtë martese, pra të një çifti të pakurrëzuar në kishë. Pavarësisht se njerëzit, sidomos edhe në këtë kohë të sekularizmit të shoqërisë, kanë një koncept dhe një mendim ndryshe, kisha këmbgul në mësimin e saj, që do të shikojmë se është i saktë dhe i vërtetë. Nga të dhënat e Institutit të Shëndetit Publik, bazuar në një studim që janë pyetur rreth 5000 adoleshentë, ka rezultuar se 19.5% ose 1 në 5 adoleshentë të moshës 14-15 vjeçe ka kryer marrëdhënie seksuale, dhe se nga viti në vit ky numër është rritur dhe është ulur mosha e këtyre adoleshentëve. Madje kemi mësuar dhe për situata alarmante ku dhe në shkolla ka pasur raste abuzimi seksual nga adoleshentët me njëri tjetrin. Disa psikologë që unë do të quaj liberal dhe që merren me këshillimin e adoleshentëve në shkolla, thonë se ne nuk mund të ndalojmë adoleshentë të kryejnë marrëdhënie seksuale, por ajo që ne mund të bëjmë është të theksojmë se edukata seksuale është zgjidhja e vetme e problemit. Sipas tyre, sa më të informuar të jenë adoleshentët për seksin dhe sa më të ndërgjegjësuar për përdorimin e kontraceptive për të mbrojtur nga pasojat e seksualitetit në këtë moshë, si shtatzanie pa dëshiruar ose sëmundje seksualisht të trashëgueshme, aq më pak probleme do të kemi. Por mund të themi se kjo nuk është zgjidhja e vërtet, sepse në qoftë se ne do mbështetemi ose do bazohemi vetëm në edukatën seksuale për parandalimin e pasojave që vijnë nga një seksualitet në këtë moshë, dhe nuk do t'ju flasim të rive për dashurinë e vërtet që duhet të ketë një çift, për pastërtinë morale dhe vetëpërmbajtjen që duhet të kenë ata deri në martesë, pra mund të themi se nuk e kemi zgjidhur problemin, sepse asnjë nga metodat parandaluese nuk është absolutisht e sigurt. Të gjitha mjetet parandaluese kërkojnë këshillat nga mjeku dhe të gjitha këto mjete parandaluese kontraceptiv mund të themi pak a shumë ndikojnë në organizëm dhe shpesh bëhen të rrezikshme për jetë. Në Suedi, kur për vite është vendosur në përshkolla edukata seksuale dhe fillon që nga mosha 7 vjeç, jo rrallë shikojmë vajza 14-15 vjeç të cilat kanë kryer marrëdhënie seksuale, madje në këtë moshë janë bërë nëna, pra janë me fëmijë në krahët e tyre. Por ka shumë mjek të tjerë, pediatër dhe psikologë serioz që thonë dhe theksojnë se akti seksual në këtë stadë të jetës është shumë i gabuar dhe se nuk duhet të kryhet, thonë ata, përpara moshës 19-20 vjeç, pra në vitet e fundit të adoleshencës apo të një rinie të hershme. Moshë ku njeriu është i formuar psikologjikisht dhe fizikisht. Marrëdhënie seksuale tek njerëzit, ndryshe nga kafshët të cilat udhëhiqen nga instinkti, por dhe tek kafshët kemi një moshë të caktuar kur fillojnë këto marrëdhënie seksuale. Te njerëzit, pra, bashkimi seksual nuk është vetëm fizik, por është një bashkim i mendjes, i zemrës, i trupit, pra i gjithë qenies. Në adoleshencë kemi një zhvillim akoma të qenies njerëzore, një riformim të trurit dhe të botës emocionale, pra trupi ende nuk është formuar ose pjekur seksualisht, prandaj akti seksual në këtë moshë është i parakohshëm, i panevojshëm dhe me pasoja psikosomatike. Pasojat janë dhe probleme sociale. Për shembull, marrëdhënie seksuale në këtë moshë krijon probleme me një shtatzani, siç e përmendëm, të pa dëshirueshme. Dhe kur vjen kjo shtatzani e pa dëshirueshme, atëre të rinjt vjen në vështirësi, sepse ata nuk mund ta shprehin lidhjen e tyre tek prindit, tek shoqëria, por japin një zgjidhje të shpejtë, siç është dhe aborti. Dhe kjo ka pasoja tek këta persona, adoleshent, jo vetëm tek vajza, e cila kryen abortin në trupin e vet, por dhe tek djali. Dhe do dim se aborti është një vrasje, pra nuk është thjesht heqë një copë mishi nga trupi yt, siç heq një nishan, por është të vrasësh një qenie njerëzore që ka filluar të krijohet. Dhe sipas kishës, qenia njerëzore fillon që në momentin e konceptimit. Kështu që shikojmë që
këta fëmijë, këta adoleshent e fillojnë jetën jo vetëm me mëkatin e kurvërisë, pra kryejnë një marrëdhënie seksuale jashtë martese, por ata bëhen dhe vrasës, ata vrasin dhe fëmijët e tyre. Dhe statistikat, për shembull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës tregojnë se gati 900.000 gra që abortojnë brenda një viti, 25% e tyre vuajnë nga një trishtim, dëshpërim i madh. Psikologu Leon Skafer mbështet mendimin se ndryshimet hormonale, thot ai, që ndodhin pas abortit shkaktojnë dëshpërim të madh. Shumë nga gratë ndihen të inatosura dhe me partnerët e tyre, mbyllen në vetvete dhe ndihen të zhgënjura. Të gjitha ndihen fajtore nga kjo dhe kjo gjendje është e pakalueshme. Në gazetën New York Times në një artikull shkruaj: "Çdo ditë gratë presin në sallat e pritjes, jo për të sjellë një fëmijë në jetë, po për ta asgjësuar. Në fytyrat e tyre përshkruhet vaj, frika, zhgënjimi, hidhërimi. Dhe pak prej tyre duken të qeta dhe indiferente." Mund të themi se kemi një problem tjetër, kemi një problem ekonomik, sepse të kryesh një abort ka nevojë edhe për një pagesë. Dhe dim se shumë vajza mbeten në vështirësi dhe e shtyn abortin sepse nuk sigurojnë dot pagesën dhe problemet vështirësohen. Por përveç abortit kemi një problem tjetër. Kemi ndoshta një martesë të parakohshme. Pra, kur çifti i cili është bashkuar seksualisht, pra flasim për një çift adoleshentës, nuk duan dhe fatmirësisht nuk duan ta vrasin fëmijën e tyre me atë abortit, atëherë detyrohen të bëjnë një martesë të parakohshme. Por dhe martesa, pavarësisht se është një zgjidhje e mirë në këtë situatë, por kur ajo është e parakohshme, prap ajo nuk e zgjidh problemin, sepse është vërtetuar se të gjithë ato vajza që martohen nën moshën 20 vjeç kanë shumë, si them, mundësi të divorcohen. Po kjo ndodh edhe tek djali i cili është nën moshën 20 vjeç. Prandaj problemi nuk zgjidhet dhe mund të themi kemi një mal me probleme. Dhe Artemis Cicika, pedagog e mjekësisë për fëmijët dhe adoleshentët, thotë: adoleshenca dallohet në 3 faza. Adoleshenca e hershme, që fillon nga mosha 10-13 vjeç, adoleshenca që fillon nga mosha 14-17 vjeç dhe adoleshenca e vonshme në moshë 17 vjeç e lartë. Nisja e aktivitetit seksual nga mosha 10 deri në 16 vjeç, sipas statistikave, çon në rezultate të ulta në shkollë, shumë partner seksual, aktivitet jo të sigurt seksual, sjellje agresive seksuale dhe në sjellje të tjera me rrezik të lartë si përdorimi e duanit, marijuanës, alkoolit e tjera. Pra, këto na thot kjo pedagoge e mjekësisë për fëmijët, e cila i ka këto të dhëna nga studimi që ka bërë me këtë moshë. 2 në 3 adoleshentëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës rrëfejnë se janë penduar për aktivitetin seksual të moshës së tyre. Profesori Kay Willings, themeluesi i këtij kërkimi, shton se trupi dhe psikika e njeriut nën moshën 17 vjeçe nuk është plotësisht gati për aktivitetin seksual, as për pasojat që ai mund të ketë në jetën e tyre. Prandaj të dashur më Krishtin, le të dëgjojmë dhe këta njerëz që merren me të tilla probleme dhe na thonë qartë që marrëdhënia seksuale në adoleshent nuk është e lejuar jo nga ana thjesht morale, por nuk është e lejueshme dhe nga ana psikosomatike e qenies njerëzore në këtë stad të moshës. Problemi si psikologjik, fizik, social në këtë marrëdhënie seksuale të parakohshme, siç i përmendëm më sipër, janë të shumta, madje janë sa një mal. Sepse e para mësohet që ta shikosh tjetrin si një objekt shfrytëzimi dhe jo si një subjekt, që duhet dim se natyra njerëzore duhet mësoj të nderoj tjetrin dhe ta doj atë si vetja. Por i përmendën dhe më sipër problemet si shtatzanie pa dëshirueshme, abort ose martese parakohshme. Dhe mund të themi se mund të kemi edhe deviacione seksuale dhe në perversitet dhe sëmundje
të ndryshme seksualisht të trashëgueshme që shkaktojnë dhimbje, sterilitet dhe vdekje, siç është dhe sëmundja e AIDS-it. Adoleshentët të cilët nga persona të çiltër, plot me energji, me fuqi për të ardhmen, pasi kanë humbur virgjërinë dhe abuzuar me seksin në moshën e tyre, nuk vonon dhe i shikon me probleme psikologjike si mërzitje, melankoni, ndërgjegje të rënduar nga pesha e fajit, të zhgënjur, të stresuar, pesimist, të dëshpëruar, pa dëshirë për jetën, aq sa duan në disa raste bëjnë dhe vetvrasje. Madje dhe pamja e tyre ndryshon, sepse seksi jashtëmartese është kurvëri dhe legjur në fytyrë, humbet bukuria dhe freskia e moshës. Sa shikojmë të ri vajza dhe djem që ngjajnë si gra dhe burrat konsumuar dhe të lodhur nga jeta, sepse ata kanë abuzuar seksualisht përpara kohë. Të gjithë këto plagë që marrin nga shturja seksuale do t'ju kushtojnë shumë në dobësimin, sidomos të karakterit, sepse plaga mbyllet po shenja duket. Ata do t'jenë si një enë e plasaritur e dobët për të mbajtur energjitë e duhura për të sfiduar vështirësitë e jetës. Por mund të themi se sot konsumimi në rritje e ushqimeve të modifikuara gjenetikisht me OMG, me këto hormone, ndikon në një pjekje seksuale të parakohshme të fëmijët. Dhe kjo moshë e cila nuk i përshtatet akoma zhvillim mendor për të kryer një marrëdhënie seksuale, por trupi i cili ushqehet me këto ushqime hormonale ka një kontradikt. Dhe kjo para e vështirëson akoma më tepër problemin. Po ashtu, veshja provokuese në shkollë, informacioni pornografik lehtësisht i aksesueshëm në anë të celularit, televizionit, internetit, janë nxitje për akte seksuale të parakohshme në fatkeqësisht dhe në ambiente publike. Kjo është ndihmuar edhe nga fryma liberale e prindërve dhe shoqërisë që e lejon dhe promovon seksin para martesës diçka natyrale dhe si e drejta e çdo kujt që mund të bëjë çdo gjë me trupin e tij. Fenomeni është global, ne e thamë dhe më sipër. Madje është me shifra alarmante dhe mund ta quajmë sot shturjen seksuale një pandemi amorale. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mars të vitit 2018, përfundoi kërkimi i Agjencisë së Mbikëqyrjes dhe Parandalimit të sëmurëve infektiv, ku morën pjesë 110.000 fëmijë të moshës 12 deri në moshën 17 vjeç nga gjithë bota. 40% e tyre u përgjigjen se janë seksualisht aktiv, ndërsa 90% shkëmbejnë mesazhe në kuptime seksuale që në adoleshencën e hershme. Pra, në këtë shturje seksuale të pamorashme, ku fëmijët dhe adoleshentët janë përballë një trusnie kaq të madhe joshje seksuale, duket se edukimi seksual është i nevojshëm, por ky edukim seksual së pari duhet të bëhet nga prindrit, të cilët kanë përgjegjësi për fëmijët e tyre, jo thjesht vetëm t'i lindin fëmijët, jo vetëm t'i ushqejnë, t'i veshin dhe t'i arsimojnë, por t'i edukojnë fëmijët e tyre. Ja çfarë thotë doktori Tonas Askitis në Institutin e Shëndetit Psiqik dhe Seksual. Edukimi seksual duhet së pari nga prindrit, që kanë rolin parësor në jetën e fëmijës. Fëmijët që në vogëli kanë nevojë të zbulojnë veten dhe botën që i rrethon. Për më tepër, përmes ndryshimeve të shumta që përjetojnë gjatë rritjes, ata fillojnë të interesohen gjithnjë më shumë, shprehin kurreshtje dhe pyetje në lidhje me trupin e tyre, gjininë e tyre dhe marrëdhënien midis gjinive. Ky interes i shëndetshëm i fëmijës nuk do të thotë se ka një zgjim të ndërgjegjshëm të seksualitetit, por tregon domosdoshmërinë e një marrëdhënie të mirë dhe të ndeshme të komunikimit prindër-fëmijë. Dhe vazhdon ai dhe thotë: prindrit së njëjtës gjini me fëmijën, pra nëna me vajzën dhe babai me djalin, është e rëndësishme që të kalojnë kohë me ta, jo vetëm duke kryer aktivitete të përbashkëta, por dhe duke diskutuar çështje në lidhje me seksualitetin. Prindrit duhet të dëgjojnë me kujdes pyetjet e fëmijës dhe t'i japin atij sipas moshës përgjigjet e drejtë për drejta e të ndeshme, pa fshehur diçka, pa folur me dy kuptimshmëri. Po nëse për diçka që fëmia pyet e ju nuk e dini,
përgjigjen, është mirë dhe më e sigurt t'i tregoni të vërtetën dhe pastaj të mësoni në lidhje me këtë dhe t'jepni përgjigje të saktë e të plotë, sesa të transmetoni njohuri të pasaktë. Bisedoni me fëmijët tuaj me fjalë të thjeshta dhe të kuptueshme, në varësi të moshës së tyre, në nivel njohës dhe të atij emocional. Roli i prindërve në edukimin seksual është shumë i rëndësishëm, sepse edukojnë nëpërmes diskutimeve dhe përgjigjeve që japin, por dhe nëpërmes sjelljes dhe marrëdhënies që kanë mes tyre. Fëmijët mësojnë në lidhje me seksualitetin duke vëzhguar, dëgjuar e përjetuar atmosferën në shtëpi, duke qenë vëzhgues dhe pranues i mesazheve për marrëdhënie gjinore, sjellje dhe ndjenja që zhvillohen midis dy njerëzve. Por, vazhdon ai, kjo nuk do thotë se prindrit duhet të zgjojnë këtë interes fëmijëve shumë herët, sepse kështu u heqin pafajësinë e fëmijërisë dhe i provojnë të drejtën të jetojnë me paqe dhe pastërti vitet e bekuara të kësaj moshe kaq delikate. Pra, çfarë thot ky doktor? Thotë që prindi nuk duhet të jetë indiferent dhe patjetër duhet të interesohet dhe për formimin seksual të fëmijës së tyre, sepse ky është një problem shpirtëror, trupor dhe problem shoqëror. Por duhet të jemi të ndërgjegjshëm për çfarë jemi duke bërë dhe mbi të gjitha duhet të kemi kujdes se fëmijët janë imitimi i prindërve, prandaj dhe prindit duhet të jenë të kujdesshëm në marrëdhëniet me fëmijët dhe sidomos në intimitetin e tyre përpara fëmijëve dhe mbi të gjitha edukata seksuale, thot ky doktor, nuk duhet fillojnë në një moshë të hershme, ku akoma fëmia nuk i ka këto probleme, ashtu siç e shikojmë në Suedi që fillojnë që në mosha 7 vjeçe. Për çfarë do të fillojnë që në këtë moshë? Apo të zgjojmë të fëmijët të cilët nuk e ndjejnë seksualitetin në këtë moshë, të zgjojmë gjëra që ata nuk duhet dhe nuk janë të nevojshme për t'i ditur. Por seksualiteti sipas doktrinës së Krishterë është një instinkt gjenital i qenies njerëzore, ashtu si gjendet e çdo gjallëdhes që shumohet në këtë planet. Por te njeriu, seksualiteti duhet të drejtohet nga arsyeja, e cila e përdor ato jo vetëm për riprodhim dhe kënaqësi, por për bashkimin e dy qenieve njerëzore që duhen dhe bëhen një mish, bëhen një trup. Te njeriu, karakteri seksual i personave luan një rol pozitiv në spiritualitetin njerëzor. Prandaj, ashtu si të gjitha gjërat njerëzore, nga keqpërdorimi dhe abuzimet, edhe seksualiteti mund të prishet dhe degenerohet në mëkat, dhe mëkat në terminologjinë e tij do të thotë devijim nga qëllimi. Pra, mosha e fëmijës dhe adoleshentëve, të cilët nuk janë akoma të qartë për dalluar të mirën nga e keqe, të vërtetën nga gënjeshtra, të drejtën nga e gabuara, në qoftë se abuzojnë me seksualitetin e tyre, patjetër që ata do gabojnë, sepse nuk janë të aftë të dallojnë se kush është më e mira dhe aq më tepër të menaxhojnë këtë energji brenda vetes tyre. Po pse adoleshentët shikojnë në këtë moshë ose pse i shikojmë adoleshentët në këtë moshë me një prirje për rebelim dhe për një marrëdhënie seksuale të parakohshme. Kjo vjen nga uni, nga egoizmi i mbushur me krenari, e cila shfaqet me një formë rebele të kësaj moshe, por mos u bindur prindërve as ligjeve të shoqërisë, as të natyrës dhe as të Zotit. Dhe rebelimi dhe gabimet e tyre ngjajnë më shumë me rebelimin e mëkatit të njerëzve të parë, të Adamit dhe Evës, të cilët u krijuan nga Zoti si ikona të Perëndis, por u krijuan në një stat fëminor, të cilët me anë të bindjes në urdhën e Zotit duhet të rriteshin deri në atë stat të bëheshin të ngjashëm me Perëndin. Por Perëndia i vendosi atyre një ligj që ata duhet ta zbatonin. Dhe nëpërmjet zbatimit të këtij ligji, pra të bindjes, ata duhet të rriteshin. Kush ishte? Hani nga gjithë pemët e kopshit, por se ha nga pema e të mirës dhe të keqes, sepse nëse ti do hash, me siguri do vdesësh. Por, të nxitur nga djalli, rebeluesi i parë ndaj krijuesit, çifti njerëzor, Adami dhe Eva, nuk u bind urdhit të Zotit. Ata hëngrën frutin e ndaluar dhe kështu u rebeluan. Problemi nuk ishte se hëngrën frutin e ndaluar, sepse fruti i ndaluar në vetvete nuk ishte i keq, por rebelimi i tyre ishte i keq dhe me pasoja. Ja çfarë thotë Shën Teofili. Pema e njohjes së të mirës dhe fruti i saj ishte i mirë.
nuk ishte pema që mbarte vdekje në vetvete, por mosbindja, sepse te fruti nuk kishte asgjë përveç njohjes që është e mirë me dallueshmëri. Por Adami, duke qenë fëmijë në moshë, nuk ishte ende i aftë për pranuar njohjen denjësisht. Adami dhe Eva, pra duke u rebeluar, u bën subjekt të vdekjes, sepse ti je plur dhe në plur do kthehesh, i tha Zoti. Kështu ata e humbën të gjithë kënaqësinë e parajsës të Edenit. Kjo frymë rebele, mëkati stojgjyshor, trashëgohet tek çdo njeri. Dhe siç thotë dhe psalmisti David, në mëkat më lindi nëna ime. Dhe kjo frymë rebele fillon dhe shfaqet në adoleshencë. Dhe këtë shikojmë në këtë moshë dhe kemi një konflikt që fillon edhe zhvillohet ndërmjet prindërve dhe fëmijëve, sepse deri para adoleshencës fëmijët janë të bindur, por kur fillon adoleshenca fillojnë fëmijët pra të kenë një lloj rebelimi dhe mosbindje. Pra këtu fillon të shfaqet egoizmi, pra ta tregoj të gjitha të energjinë e tij negative. Dhe në këtë moshë pra të frymës rebele, këta pra adoleshentë nxiten pa e kuptuar nga djalli që i mashtron në epshin e tyre, t'i thyen rregullat e natyrës, pra të hanë frutin e ndaluar përpara stadit të formimit të tyre, duke kryer marrëdhënie seksuale të parakohshme që i shkatron ata. Dhe si thash, është me shumë peripeci dhe me probleme shpeshherë të pa riparueshme. Seksualiteti që shfaqet në kohën e adoleshencës është një provë se si do ta përdorin lirinë e tyre këta fëmijë. Do të zgjedhin vullnetin e Perëndis, pra do të binden apo do të hanë frutin e ndaluar, pra do kryejnë një marrëdhënie seksuale të parakohshme. Prandaj, në këtë stad të moshës, fëmijët kanë nevojë për Zotin. Vetë Zoti Jezu Krisht ju thotë të gjithëve: i lini fëmijët e vegjël të vinë tek unë, sepse tyre u përket mbretëria e qiellit. Zoti ka një interes të madh për fëmijët dhe për adoleshentët, sepse është një moshë e vështirë, një moshë që akoma ata nuk dinë të dallojnë. Prandaj dhe Zoti prekupohet shumë për ata. Por edhe prindët, të cilët i duan fëmijët e tyre dhe duan t'i ruajnë nga shturja morale, duhet t'i mësojnë fëmijët e tyre me shembuj dhe me fjalë se seksualiteti është për një qëllim shumë më të madh se ç'mendojnë ata. Ajo është një shprehje e dashurisë midis çiftit të bashkuar burr-grua në martesë të bekuar nga Zoti, por të sjellë një jetë të re ashtu siç erdhën ata nga bashkimi i nënës dhe babait të tyre. Dhe ky është rregulli i krijuesit. Dhe po ashtu duhet të mësojmë fëmijët që të shmangin kurvërisë. Ja çfarë thot Apostoll Pavli: trupi nuk është për kurvëri, por për Zotin, dhe Zoti për trupin. Largohuni nga kurvëria. Dhe vazhdon Apostoll Pavli dhe ju thot të gjithëve: çdo mëkat që kryen njeriu është jashtë trupit, por ai që kurvëron mëkaton kundër trupit të vet. Përlëvdoni Perëndin pra në trupin tuaj dhe në frymën tuaj që i përkasin Perëndis. Dhe kur fëmia nuk e dëgjon prindrit, sepse i duket vetja i vet mjaftueshëm, i rritur, prindit duhet të luten që ajo që është e pamundur për njerëzit të bëhet e mundur nëpërmjet ndërhyrjes Perëndis. Shën Porfiri, një at i madh shpirtëror, i këshillonte nënat të cilat ishin të shqetësuar për fëmijët e tyre që nuk i dëgjonin, madje kishin filluar dhe një jetë të pamoralshme. Ai u thoshte: o nëna, mos thoni shumë fjalë fëmijëve në këtë moshë. Fjalët godasin veshit, ndërsa lutja shkon drejt e në zemër. Pra, ai këshillonte që prindrit, sidomos nënat, duhet të luten Perëndis për fëmijët e tyre, sepse pavarësisht se fëmia nuk i dëgjon me atë frymë rebele të moshës së adoleshencës, është Zoti me anë të angjëllit trojtar i cili vepron te jetët e këtyre fëmijëve. Kam dëgjuar një histori nga një miku im i cili kur ishte i ri më thoshte që në atë ndërmarrje ku isha unë, të gjithë po ashtu kishin krijuar një lidhje, kurse unë sado që dëshiroja të krijoja një lidhje, e cila ishte një lidhje mëkatare sepse jashtë martese, gjithmonë ajo prishej. Dhe unë çuditesha për këtë dhe thosha nuk kam fat në dashuri. Por më vonë, unë mësova se nëna ime gjithmonë lutesh për mua dhe ishin lutjet e saj që nuk e lejonte demoni i kurvërisë që më rrëzonte në mëkat. Prandaj
duhet të lutemi Zotit për fëmijët tanë, që ashtu si sepse atë që ne nuk mund ta bëjmë ne, pra ne nuk mund t'i mbrojmë dhe ata nuk mund të na dëgjojnë, atëre do ta bëj atë Perëndia, sepse do ta bëj për hir të lutjeve tona. Ka prindër që nuk besojnë se ka një krijues dhe ka ligje morale. Sipas teorisë së Darwinit dhe të Freudit, të cilët mendonin se njeriu erdhi nga majmuni dhe thoshin se ndrydhja seksuale është e dëmshme, këta prindër fatkeqësisht jo vetëm veten e tyre, por dhe fëmijët i nxisin në një shturje morale. Duke qenë të palumtur vetë për shkak të mëkateve që kanë bërë në jetën e tyre, ata mendojnë se liria seksuale është zgjidhja e problemit, si për vete dhe për fëmijët e tyre. Dhe çfarë bëjnë? Ata bëjnë kodosh të fëmijëve të tyre, madje i nxisin fëmijët e tyre për të bërë një jetë të shturur dhe një marrëdhënie seksuale të parakohshme, madje i mbrojnë këto marrëdhënie seksuale. Fatkeqësisht, ka dhe midis prindërve të krishterë, por të krishterë në emër, më themi, që nuk interesohen për jetën seksuale që bëjnë fëmijët e tyre dhe nuk interesohen për marrëdhënien seksuale, për bashkëjetesën që kanë ata pa vënë kuror në kish. Duhet të jemi të qartë. Jeta seksuale lejohet ose bashkimi seksual vetëm mbasi kemi marrë misterin e martesës ose kurorzimin në kish. Vetëm kur marrim bekimin nga Zoti nëpërmjet priftërinjve që bekohet në martesë shërbëtori i Perëndis me shërbëtorin e Perëndis, atëre marrëdhënia seksuale është e bekuar dhe është frutdhënëse. Në të kundërtën, në qoftë se një çift sado që mund të thonë që duan njëri tjetrin dhe mund të jenë të sinqertë ndaj njëri tjetrit, marrëdhënia seksuale përpara bekimit të martesës është mëkat. Dhe siç e thotë edhe një shenjtor tjetër Shën Paisa Gjoriti, marrëdhënia seksuale para martesës është injeksioni i djallit në çift dhe e ndan çiftin. Prandaj, ata prindër të cilët nuk i edukojnë fëmijët e tyre me frikën e Perëndis, që është fillimi i diturisë, si na thonë dhe të fjalët e urta, do të turpërohen nga vetë fëmijët e tyre, ashtu siç thot përsëri urtësia e Sirakidit. Shënderimi i babait është fëmia që s'do të miritet, e nëse është vajzë i lind për poshtërim. Po ashtu na thuhet, edukoje djalin e ki kujdes për të, që të mos heqësh keq e të turpërohesh për shkak të tij. Të dashur më Krishtin, sidomos ju prindër, duhet keni kujdes sepse atë çfarë do mbjellim, atë dhe do korrim nga fëmijët tanë. Dhe Krishti thot, mirë bota për skandalet, sepse është e nevojshme të vinë skandalet, por mirë ai për fajt të cilët do të vinë skandali. Mendoj që këtu të dashur më Krishtin ta mbyllim këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.